Në përmjet një postimin në Twitter, ambasada Amerikanë në Prishtin ka shpërndar fjalimin ambasadorit të shëbëas në OKB, me të cilin deklaronë si unëmiku duhet të përmbyllë misionin e ti në Kosovë. E dirisa familjes Gashi që i ndodhe një fatkëtësi në familje tjetër pesantar shëzëqiri nga janjeva që ka tre bonjak i busish fati. Fal një sinceritetit të një bashkadetari, kjo familje o bëmë është të piteri. Familja Berisha kishtë vendosur në dërtimin e një shtëpije të re, këtë radhë për familjen 5 antarë e zëqiri. Kjo familje kishtë e misafir në këtë ditë të veçan për ta. Po të asëm të vërtetën kur ma i lungë të nëzim se e kumpo që shkanë jetu e kemi posë mundësie, kemi bo edhe një vetën fort mirë, edhe i sholla kjo familje e këtëzën këtë shpi edhe një vetin jashtë jash zakonisht mirë. Duhet i kemi në konsiderat të gjitha shtresat me nevoja e në veçanti e timët thot vedat sahiti. Dhe në këtë vazhë dhe dhe bashkëtia e sinamë Kosovës dhe shëqata Beresheti përmes për këti projekti ka realizuar në këtë shtepi për për jetim, për bonjak, dhe kështu dhe të vazhdojmë edhe në vendet tjera kudo që ka mundësi përmes mes donatorve dhe gjithë atyre që kanë besim në shushatën tonë Beresheti Familjarët ndjehen me fat për dhuratën e bërë shtëpi të re për fëmijët bonjak. I falenderu shumë këshin, se këshin e këna posë edhe ardhin, edhe do të thonë që gjithë mund do t'i rrinë në krahë tina edhe në, do, unë, do të vazhdojnë atë këshin e këshin lokin e mirë. Donatorët bashkombës nga mërgata dhe përfajsus të shëqatës bereqeti zotohën se nuk do të ndalen së vepruari për të mbështetu rastet në nevoj edhe me ngritje të kulmeve të reja.